Bu şahıdım var. Bir fütü dit edat, si tja ki zhvete si dat. Kur e marrën intervista demokrate socialista, e në fund e pysin si për lafe, pse e mban një atë shkallë për gjave, a i për sesh e shenë diko. A ka fanë me ndaj që ashtë. E ma gjatë në kjetë që ime, e ullë kryt, e vjetë me ndinë. E sa bun, a i shalë ka qitë. Sa ka njës me amërzitë. Por se mban prej kanarije, as që i duket se i ban hije, për Serbia më rëdhla, krej Kosovën hal e ka, rrëth e rrëth jeqet kërofin, të tregu pushke dhe topin, buze i qare shetni. Ma ka thon me ndje qashtër, e ma gjatë nuk jep shpikime, e ullë kërët e vjetë me ndje. Por dhe dri dita e ba, e s'ka halë jo për nalë, kur sërbis të në kanë fenopje për rashti për e të shkopi, prej t'i varet dhe në qamri i fjalla në ri, e atëherë, o vla u jem, zilët fati i shalën të tërë. Pra përësesh, e shërbiku, ma ka tha me ndesë ashtu, e ma gjatë më kemë shpehime, e ullë kryt e djetë me ndihme. Banesa mali që smonit në Zvicër. Zanjit e kush për shpine eve, e besa vete.